Përshëndetje, unë jam Arlin Disa, ky është special report në ABC News live ditën e sotme në qytetin e Kavajës. Pas vrasjes ditës së diel, janë zbardhur lëvizjet e autorit të krimit të ndodhur ditën e djeshme. Fotot tregojnë se Habib Rexha pasi kreu krimin shkoi në Durrës dhe më pas iku drejt Kuksit. Policia po negocion me familjarët e Rexhës për dorëzimin e tij dhe ndërkohë dyshohet se 31 vjeçari kishte rreth 3 muaj që planifikonte vrasjen fill pas vrasjes së vëllait në mars. Ky është momenti kur Habib Rexha larguhet me vrap pasi vrau pas ditën e së dielës Arjan Gosën në një lokal në Kavaj. Foto është fiksuar nga një kamerë sigurie pranë vendit të ngjarjes. 31 vjeçari që vijon të jetë në kërkim, mban në dorë armën tip pistolet me të cilën kreu vrasjen. Ndërsa në këtë foto, ai është fiksuar teksa larguhet me vrap për gati 200 metra deri tek makina të cilën e kishte parkuar aty pranë. I veshur me rroba sportive e ngjyrë të errët, në kokë ka hedhur kapuçin e bluzës, por që nuk i ambulonte fytyrën, duke u identifikuar lehtë nga policia. Mësohet se 31 vjeçari qëlloi me dorën e majt për shkak të problemeve shëndetësore që ka me dorën e djathtë. Në sajt të kamerave të sigurisë, hetuesit kanë zbuluar se Rexha u largua fillimisht drejt Durrësit dhe më pas dyshohet se është larguar për të fshehur në Kukës, nga është edhe me origjinë. Policia ka nisur negociatat me familjen e të riut, duke u kërkuar që ai të vetë dorëzohet. Burime nga grupi hetimor thanë se Habib Rexha e kishte planifikuar hakmarrjen e të vëllait, Altinit, që pas vrasjes së tij në fund të muajit mars të këtij viti. Ai është kthyer 2 javë më parë nga Italia, duke mbajtur në vëzhgime edhe lëvizjet e Arjan Gosës. Për policinë shkak është bërë hakmarrja. Vëllai i autorit Habib Rexha dhe vëllai i viktimës së të dielës, Arjan Gosës, vran njëri tjetrin në muajin mars, pas një sherri banal po në qytetin e Kavajës. Në 2 muajt e fundit, ndërkohë në Kavaj, kanë ndodhur 3 vrasjet, zanafilla e të cilave ka qenë për motive banale. Në fund të muajt mars, Edmond Gosa dhe Altin Rexha vran njëri tjetrin në qytet dhe pas një konflikti të qastit. Altini ndërkohë kishte dhe fëmijën me vete gjatë momentit që u qëllua me Edmond Gosën, të dielën ndërkohë vllai i Altinit, Habibi, qëlloi për vdekje me armë vllajin e Gosës për të marrë hak në lidhje me ngjarjen e 2 muajve më parë. Për qytetarët e Kavajës, gjithë këto vrasje janë të papranueshme. Ndjekim një material nga kolegja Gerta Vasko. Arjan Gosa konsumoi kafen e tij të fundit në këtë lokal. Plumbat e hasmit i morën jetën mbrëmje 21 majit. 48 vjeçari u qëllua për vdekje, teksa ishte ulur në tavolin me babain e tij. Lokali që u kthye në sken krimi ka mbyllur qepenët. Gjurmët e vrasjes që tronditi qytetin janë ende aty. Kavaja nuk është e njohur për ngjarjet e tilla. Banorët thonë se hakmarrja nuk i shkon qytetarisë të Kavajzve. Ky Kavaj që joni era më thikë ditë, era më thikë kuse ai që hangri thikën, i era në pistolet, e në vdikin të dy. I men mas, qim mars, e dhe të shtiv, u kujtu e i men me vrat tjetërin. Kavaj është qytetit qitë, nuk ka pas asje, s'ka qenë probleme, edhe në adë shtatë, kur jenë qenë do Ramonit, nuk kam ndonë në herë të punë. Jali që është vrame, fatkesish. E kam pas dhe punëtor, kam punu me te, për mund ka qeni urë. Ka pas qa problemet vetët, nuk mund të flasë shumë për te. Pas siguri, jetë. Ne jenë edhe këtu afer, edhe mund të dëmtojnë dhe qytetarët pa fajshëm. Familja Gosa njetë në të gjithë qytetin. Arianin e përshkruaj njëri të mirë dhe viktime e këti zinxhiri brasjesh, që nisi rreth 2 muaj më parë. Këte e kam pas dhanë, që kanë kemë sus gjithë, shumë që një mirë ka qenë, familje shumë e mirë. Nuk ka qenë problematike. Kurse para te që nëllë në 29 mars, nuk t'jap do të përgjigje. Më jam e mecë. Ndryshe nga vetëm pak orë më herët, si që materiali Gerta Vaskut njoftonte edhe në përmjet pamive, tashmë është rikthyer një farë normaliteti në vendin e ngjarjes, aty ku u krye vrasja
ditën e së dielës, vetëm më pak se 24 orë nga momenti kur ne po raportojmë aktualisht. Do të mbetemi në temp, më bashkëngjitet në bised eksperti i sigurisë Fation Softa për të ecur më tej me detaje se si mund të lexohet ajo dhe se çfarë mund të sjellë në ditët apo javët në vijim e gjithë kjo. Softa, përshëndetje. Çfarë profili vrasje apo ngjarje kriminale është kjo në analizën e ekspertëve? Kjo është një vrasje prakmarrje, është shumë e qartë. Personi ka qenë i qetë, ka pasur objektivin e tij. Dhe akmarrja nuk ka qenë familjare, por ka qenë personifikuar, sepse është përqendruar tek djali, pra tek vllai i personit i cili kanë pasur të dy palët viktime, pra familjet janë në hasmëri. Fakti që qëllon me armë dhe vret në sy të babait, pa mask, i qet, por mund të ndodhte që të vrisë edhe tjetrin, pra babain, por fakti që nuk e vret tregon ndonjëherë që ka pasur këtë objektiv. Nuk ka pasur objektiv për të vrarë personin e familjes. Fakti që është pa mask dhe dëshmitar okular është i jati, tregon ndonjëherë nuk ka qenë i sikletosur, nuk ka qenë i tromur, ka qenë i qartë në veprimet e tij, ka qenë i qetë dhe ka realizuar atë që ka bërë. Dhe sfida për organet e policisë dhe organet ligjbatuese është fakti që shumë ngjarje kriminale që ndodhin në këtë qytet, për motive banale apo jo banale, dhe personat largohen të qetë dhe nuk ndalohen nga forcat e policisë, dhe gjithmonë shpallin kërkim për t'i kapur ata persona. Fal kamerave të sigurisë që ne e kishim shumë të qartë, pavarësisht se ka dëshmitar siç është jati, por kamerat e sigurisë treguan qartësi veprimet dhe rastin dhe momentin e ekzekutimit. Dhe ky është një zinxhir vrasësh që me siguri do të pasojë vrasje të tjera. Fakti që nga vrasja e parë erdhi për shkak të motiveve banale, pra konflikte me pesë, më pesë etj etj. Dhe kjo përfundoi goditë pikë dhe goditë me armë. Dhe mbas saj që nuk është më grindje për motive banale, po vjen për shkak të një akmarrë, për shkak të vrasjes, atëherë kjo logjik të çon që ky kalvar dhe ky zinxhir vrasjes do të jetë në vazhdimsi. Prandaj nëse dikur apo nga konfliktet e para mund të kishim ndërhyrje të organeve ligjzbatuese dhe nëse do të mendohesh që të punoj fort që të krijohesh një lloj ekuilibri midis familjeve për të mos bërë ky zinxhir akmarrësh, tashmë mund të themi që nuk ka më paqe në Nullik. Dhe kjo është situatë e rëndë, e vështirë, dhe ajo që e rëndon më shumë televizia, kjo është televizia që mund të bënte policia, pra po thoni, mund të evitojë kjo vrasje e ditës së dieshme duke krijuar një farë balance midis dy familjeve për shkak të ngjarjes së muajit mars apo jo. Kon detyra e policisë është parandalimi dhe pra që kosa kjo ngjarje shumë e freskët, s'kan kaluar 2 muaj. Atëherë duhet mbahen në mbikëqyrje me shërbime policie në distancë apo në afërsi për të dy familjet. Sepse nga të dy familjet mund të kishim reagim me ky reagim. Fakti që armë janë në duar të qytetarëve. Sa herë që kanë probleme që konfliktet i zgjidhen me armë të ftohta apo me armë zjarri, tregon dhe njëherë që popullata është armatosur dhe gjitha konfliktet arma i shtyn për të kaluar në vrasje dhe në hakmarrje. Prandaj po ndërkohë sa e vështirë është Fation të arrijet një paqe pas një ngjarje të fortë ajo muajit mars. Pra, çfarë mund të bëjnë vërtet autoritetet? Së pari duhet kishte prezencë thash të shërbimeve policisë si në afërsinë banesës, dyre shërbime në zonë dhe përreth zonës dhe patjetër duke i turnën qyre policore personat që mund të ishin si që është të rasti i personit i ardhur nga jashtë me qëllim të caktuar për të marrë hak. Pra nuk është hera parë që vinë nga jashtë persona dhe bëjnë në vrasje dhe realizojnë në hakmarrje. Kemi rastin e Lezhës, kemi rastin të tjera, pra gjitha këto po të regon që në çdo konflikt dhe mbrapa çdo konflikti duhet kemi një vrasje. Pra ndaj kur temi duhet mbahet në mbikëqyrje policore, mbikëqyrje policore duhet mbahet jo vetëm grupet kriminale, por dhe personat të cilët kanë konflikte. Sepse si grupet kriminale, ashtu dhe konfliktet, të gjithë janë që përfundojnë me vrasje. Mendoni, kjo është një vrasje e bërë në një ambient publik,
në mes të ditës në një lokal dhe vrasje të tilla janë po ndodhin nëpër kafe, po ndodhin nëpër ambientet. Mirë qelloi nga afër dhe pati precizion, por nëse nuk do të qellonte dhe do të kishte një armë tjetër, jo pistolet, do kishte Kalashnikov. Çfarë mund të ndodhte? Pra rreziku për qytetarët dhe për gjithë ata që janë porrët është një rrezik evident. Dhe pra aqkohë sa është një rrezik evident, askush nuk është i sigurt në këtë vend për jetën e tij. Sepse mund të jesh në shkollë, mund të jesh në vendin e punës, mund të jesh në kafe, mund të jesh në rrugë, mund të jesh në trafik dhe kudo. Dhe kjo është situatë e cila nuk di se si duhet ta krahasoj. Por janë rënduar ai shumë gjëra situata. Ju përmendët një detaj mjaft, domethënë së ngjarjes ditës dieshme dje. Autori nuk ka përdorur as maskim, pra ka dal hapur edhe duke pranuar në një farë mënyrë edhe fajin autorsin gjithashtu të ngjarjes së vrasjes. Dim aktualisht që po negociohet me familjarët e Rexhës për dorëzimin e tij dhe kjo mund të themi që po na çon në kapjen e autorit. Po, nëse shërbimet e policisë të shtrirë në territor, do kenë mundësi që nëpërmjet kamerave të ndryshme që mund të jenë nëpër rrugë. Në aksë rrugësh, aty ku të jenë, sepse është gjithë policia, nuk është vetëm policia e Kavajës. Flasim për një policie ngritur në këmbë, kur gjithë strukturat e gjithë komisariatit në shkallë vendi duhet të kenë informacione për lëvizje të mundshme. Dhe nëse do kemi evidentime, të paktën me shpejtësi më të mundshme për të marrë pamje filmike, të lëvizësh mjetet për të identifikuar zonën e mundshme, nëse themi Kuksi apo zonat e tjera, aty ku të paktën mediat flasin dhe japin mendime paraprake, atëherë do të kishim një kontroll më të intensiv të qytetit. Por fakti që personi ikën nga Kavaja, kur nuk e di, po kushdo që jeton Kavaja e di kush mund të jenë rrugët e daljes nga qytet për t'u larguar nga qyteti. Pra flasim për një dalje drejt Durrësit, flasim për një dalje drejt Rrogoçitës apo flasim për daljet e tjera drejt plazheve. Fakti që ka kaluar nëpër Durrësit apo rrugës kombëtare tregon edhe një herë që nuk ka policie. Nëse jepet një alarm, po themi vrasje, quhet një alarm i kuq ose situatë e kuqe, do të thotë që në këtë moment të gjitha shërbimeve jepet urdhë për bllokimin, kontrollin e akteve të rrugës. Si është e mundur që nuk është gjendë të evidentohet të bllokohet një mjet i cili jam i sigurt që nuk lëviz me qetësi, edhe pse personi ishte shumë i qetë në mënyrën e realizimit të vrasjes së tij. Dhe besoj se personi nuk ka qenë vetëm, me siguri ka pasur më shumë se një person në këtë atentat apo në këtë vrasje. Sepse një makinë që e ka sjell apo një makinë që do ta presi, nuk mund të jetë i njëjti person që i kry të gjitha veprimet e tjera. Prandaj duhet shikohet dhe a do ketë dhe bashkëpunëtorë të tjerë. Ktu mund të kontrollohet nëse do jetë celulari i tij në shërbim apo ka qenë i hapur deri në ato momente, mund të kontrollohet edhe nëpërmjet antenave për lëvizjet e mundshme për ta identifikuar vendodhjen e tij. Pra mund të ketë dhe shumë forma tjera për të identifikuar ku dhe çfarë zone mund të jetë autori. Në mënyrë të tillë që të bëhet rrëtimi, të krijohet zonës dhe përveç po e quajmë atë që e themi dialogu apo komunikim me familjarët për të kërkuar vendorëzimin e tij. Por duhet të jenë të rëndësishme edhe njoftimet e pikave kufitare, sepse personi mund të largohet jashtë dhe pastaj kapja dhe arrestimi i tij bëhet sigurisht edhe më i ndërlikuar dhe bëhet më i vështirë. Sesa flasim për një moment që sa ka ndodhur kjo gjë. Dhe çdo orë që kalon bëhet edhe më e vështirë. Identifikimi i personit. Fatjon Softat, falenderoj për këtë lidhje live që zhvilluam bashkë. Fredi Beleri do të qëndrojë në burg, gjykata e posaçme ka dhënë masën arrest me burg për kandidatin e Vangjel Dules në Himar dhe bashkëpunëtorin e tij Pandeliko Kaveshi, të cilët akuzohen nga SPAKU për shitblerje votash. Avokati Belerit u shpreh se klienti i tij kërkon drejtësi dhe thotë se prokuroria nuk paraqiti prova në seancë. Gjykate posaçme ka lënë në burg kandidatin e koalicionit Bashkëfitojmë Alfred Beleri dhe bashkëpunëtorin e tij Pandeli Kokaveshi, të arrestuar për shitblerje votash për bashkinë e Himarës. Në seancën e së hënës të zhvilluar me dyert të mbyllura, prokurorët e posaçëm Dorina Beku e Adnan Xholi i kërkuan gjykatës që hetimet për Belerin të vazhdojnë në masën e arrestit në burg. Seanca zgjati rreth 120 minuta, ndërsa gjyqtari Atalanta Zeqiraj, pasi dëgjoi palët, pranoi kërkesën e prokurorëve duke i lënë në burg deri në përfundim të hetimeve. Për avokatin e Belerit, Edmond Dema, prokuroria nuk ka asnjë provë që të mbajë në burg klientin e tij dhe paralajmëroi apelimin e masës sigurisë. Fredi Beleri kërkoi vetëm drejtësi nga gjykata duke mos e pranuar dyshimin që është ngritur për të. Lexuan ato që kishin lexuar prokurorët e Florës,
ne dorzuam prova shëndetësore, nuk është takuar asnjëherë me të infiltruarin, asnjëherë s'është takuar. Nesër, sipas vendimit që u dha, do të ushtrojmë të drejtë në ankimit në gjykatën e apelit. Si pas palës mbrojtëse edhe Pandeli Kokaveshi duhet të lirojë, kjo edhe për shkak të gjendjes së tij shëndetësore. Absurdia ishte që Kokaveshi, cili është në spital, është në gjendje të rëndë shëndetësore, me dokumentacionin që dorëzuam, menduam që edhe mund të ishte ndryshuar për një mas më të let. Kandidati për bashkinë e Himarës u arestua 2 ditë para zgjedhjeve të 14 majit për blerje votash, bashkë me Pandeli Kokaveshin. Sipas prokurorisë, Beleri përmes bashkëpunëtorëve të tij dyshohet se paguante të shumë nga 50 deri në 200 euro në këmbim të votës. Ishte prokuroria e Vlorës që urdhëroi arrestimin e Belerit, ndërsa hetimet nisën më 8 maj, pasi u siguruan të dhëna se disa persona përfshirë Belerin, shpërndanin para për të siguruar vota. Pas nisjes së hetimit, shtetasi me inicialet R ka pranuar të bashkëpunojë me prokurorinë, duke regjistruar biseda me audio dhe video. Përfshidhe episodin e marrjes së 40.000 lekëve në tualetin e lokalit gjelateria në Himar. Ministria jashtë greke dënon lënje në burg të Fredi Belerit, ndërkohë që dy krye diplomatët e Shqipërisë dhe të Greqisë u takuan në Bruxell. Ministria e jashtëme e Shqipërisë Olta Gjaçka i tha homologut saj Dendias se kjo ngjarje nuk duhet të cënoj marrëdhëniet mes dy vendeve, pasi çështja Beleri i takon drejtësisë. Ndërsa në SPAK ishte duke u zhvilluar gjyqi për fatin e Fredi Belerit, çështja e tij ishte në fokus dhe për tej territorit shqiptar në kryeqendrën evropiane Bruxelles. Ministri Olta Gjaçka dhe homologu i saj grek Nikos Dendias, të ndodhur në Bruxelles këtë të hënë për samitin për Ballkanin Perëndimor, zhvendosën bisedën tek çështja më e nxehtë mes dy vendeve, ajo e Belerit i arrestuar 2 ditë para zgjedhjeve në ndyshimin për blerje votash. Ishte ministri jashtëm grek i pari që përmes Twitterit tregoi mbi takimin me Olta Gjaçkën. Në vijim të takimit të sotëm në Bruxelles, u takova me homologen e Shqipërisë Olta Gjaçka. Gjatë diskutimit, u ngrit çështja për kryetarin e zgjedhur të bashkisë Himar, Fredi Beleri. Dendias në këtë reagim nuk shpreh një qëndrim për çështjen aq shumë të diskutuar ditët e fundit. Megjithatë, ministria jashtëme greke në një deklaratë në faqen zyrtare e cilësoi vendimin e gjykatës për zgjatjen e paraburgimit për Belerin si një ofendim për perceptimin evropian të shtetit së drejtës, ndërsa më e prerë në qëndrim shprehet kryediplomatja shqiptare. Theksova qartë azi se kjo është një çështje gjyqësore që nuk duhet të ndikojë në faqen e re që kemi hapur në marrëdhëniet tona dypalëshe. Kjo nuk është as çështje e të drejtave të njerëzit, as politike, e jo më një çështje dypalëshe. Gjaçka propozon që çështja Belerit të ecë në rrugë institucionale dhe të gjithë të qëndrojnë larg çdo hamendësimi. Zoti Beleri gëzon të njëjta të drejta si çdo qytetar tjetër shqiptar dhe asnjë qytetar shqiptar nuk është mbi ligjin. Blerja e votës është një shkelje e rëndë e ligjit ton dhe çështja e tij tashmë është në gjykatë. E vetmja gjë që ne të gjithë mund të bëjmë është të presim me durim që procesi të ecë në rrjedhën e tij dhe të mos paragjykojmë apo hamendsojmë atë. Fredi Beleri, i cili u zgjodh kryetari Bashkisë Himarës më 14 maj, u arrestua 48 orë para zgjedhjeve vendore nën akuzat për blerje votash. Partia e kryeministrit grek Mitsotakis, Demokracia e Re, ka siguruar si pasojë e rezultatit të zgjedhjeve 145 mandate në parlament, ndërsa asnjë nga forcat politike që garuan nuk ka mundur të siguroj 151 mandatet e nevojshme për të krijuar qeverinë. Ndërkohë, asnjë kandidat shqiptar nuk arriti të fitojë mandat. Rezultatet e raundit të parë të zgjedhjeve parlamentare në Greqi kanë treguar një fitore historike të Partisë Demokracia e Re e kryeministrit aktual të vendit Kyriakos Mitsotakis. Harta politike e Greqisë është ngjyrosur thuajse e gjitha në blu, pasi Demokracia e Re arriti të fitojë edhe në disa bastione që janë konsideruar prej vitesh si territoret besnike të Sirizas, partisë më të madhe opozitare në Greqi. Alexis Tsipras në këto zgjedhje u përballet edhe me një disfat personale pasi jo vetëm që humbi në Arta të Greqisë, por u renditi i dyti edhe në fshatin ku kishte lindur, Athamaniu Artas. Humbje të thellë kreu i Sirizas Alexis Tsipras shënoi edhe në Serres, ku ishte edhe vetë kandidat, pasi forca e tij politike nuk arriti të sigurojë asnjë mandat në këtë qytet, me vetëm 14.79% të votave. Në Serres, Demokracia e Re arriti të kryesonte me 46.97% të votave. Për herë të parë që prej vitit 1974 konservatorët fituan në ishullin e Kretës. Partia Demokracia e Re arriti të fitonte në territorin që njihej historikisht si një bastion i Pasok,
dhe më pas i Sirizas duke marrë në Herakleun mbi 35% të votave. Kryesimi i Partisë Demokracia e Re në këto zgjedhje parlamentare është i dukshëm në të gjithë Greqinë. Megjithatë, fitoria më e thellë nga partia e kryeministrit aktual Kyriakos Mitsotakis është shënuar në 10 qarqe. Në Dodokanes pothuajse të gjithë kandidatët e Demokracisë së Re arritën të merrnin mbi 50% të votave. Në Blu ngjyrosën edhe Trikala, Kosturi dhe Serres. Ndërkohë kryeministri i Greqisë Mitsotakis kërkon që raundi i dytë i zgjedhjeve të zhvillohet sa më shpejt për të shkuar drejt një finalizimi të për të ditur se kush do të jetë forca politike që do të drejtojë qeverinë dhe punët e vendit për 4 vitet e ardhshme. Kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis nuk humb kohë, pasi u deklaruan sërish rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve parlamentare, ku Partia Demokracia e Re arriti të siguroj mbi 40% të votave të qytetarve. Kreu i qeverisë u takua me presidenten. Kryeministri grek njoftoi se nuk i plotson kriteret, edhe për këtë arsye ai do të kthej mandatin në orët e vona të pasdites. Mitsotakis kërkoi nga presidentja Sake Laropolu se raundi i dytë i zgjedhjeve të zhvillohet më 25 qershor dhe jo më dy korrik siç ishte parashikuar. Sa më shpejt të mbyllet kjo çështje, aq më mirë për të diskutuar problemet reale të shoqërisë greke, theksoi kryeministri Mitsotakis. Me dorëzimin e mandatit nga ana e Mitsotakis, i jepet e drejta partisë së dytë që të arritë të fitojë shumicën e votave. Në këtë rast, partisë së majtë Siriza, e udhëhequr nga Aleksis Tsipras. Mirë po shanset që kjo parti të arritë koalicion, që do t'i siguron të 151 vende në parlamentin, prej 300 vendesh, janë të pakta. Se cila prej këtyre mandateve është e vlefshme për 3 ditë. Pas këtij afati, presidenti i vendit thërret krerët e partive dhe nëse konfirmohet pamundësia e formimit të një qeverie që ka besimin e kuvendit, ajo kërkon një datë të re për zgjedhjet. Në Tiranë nisi Defender Europe 2023, ku 24.000 trupa amerikane dhe të vendeve aleate të NATO-s do të stërviten për 4 ditë. Ambasadori amerikan Yuri Kim në nisje të këtij eventi tha se tashmë Shqipëria është një vend demokratik dhe aleat i qëndrueshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërsa presidenti i Republikës Bajram Begaj kërkoi nga qeveria për më shumë mbështetje ndaj ushtrisë shqiptare. Në Shqipëri po zhvillohet stërvitja ushtarake Defender Europe 2023. Kjo stërvitje ka sjellë në vendin ton 24.000 trupa të NATO-s dhe të SHBA-ve, që do të qëndrojnë deri në 23 qershor dhe do të kryejnë njësër aktivitetesh stërvitore në qytete të ndryshme të vendit. Të hënën mbi qiellin e sheshit Nën Tereza në Tiranë, fluturuan dy helikopterë të forcave të armatosura amerikane. Ambasadori amerikane Yuri Kim citoi heroin kombëtar Gjergj Kastrioti. Ajo tha se Defender Europe 2023 e gjen Shqipërinë, NATO-n dhe aleatët më të bashkuar se kur më parë. Jemi këtu si aleat, miq, partner. Amerikanë dhe shqiptarë që qëndrojnë krah për krah, si kurse e thoni ju. Dikur të ndarë veçmas, tani, aleatë të NATO-s. Qytetet e bashkuar Shqipëria dhe aleatët tanë të NATO-s janë më të bashkuar dhe më të fortë se kur. Nuk mund të mos kujtoj fjalët e Skënderbeut, heroit kombëtar të Shqipërisë dhe madje, heroi im vetjak. Bashkimi bën fuqinë. Presidenti Bajram Begaj tha se alianca e Shqipërisë me NATO-n dhe SHBA-n kontribuon për paqen në rajon dhe më gjerë. Shqipëria është e përkushtuar në misionin e saj si faktor stabilizues në Ballkan dhe eksportuese e sigurisë në rajon e më gjerë. Çdo investim drejt forcimit të kapaciteteve mbrojtëse është një investim më shumë drejt stabilitetit. Kryeministri Edi Rama theksoi se sot Shqipëria ka arritur pozicionin më të lartë që ka pasur ndonjëherë në arenën ndërkombëtare. Shqipëria nuk ka qenë kur më lartë në nivelin e respektit ndërkombëtar dhe sot e ulur në tryezën e Këshillit të Sigurimit krah për krah
me Shtetet e Bashkuara si bashkëpembajtëse për çështjen e Ukrainës, ajo merr një profil dhe një rol që jo vetëm e ngarkon me përgjegjësi të jashtëzakonshme, por edhe vën dukje se çfarë përparimi dhe çfarë pjekurie ka arritur vendin. Gjatë aktivitetit në tenda u ekspozuan për të pranishmit dhe qytetarët armatime të lehta e të rënda, mjete dhe veshje ushtarake. Rritet në Korçë kërkesa për të bler shtëpi, sidomos nga të huaj të cilët preferojnë të blejnë shtëpit karakteristike korçare. Agentët imobiliar thonë se rritja e kërkesës po çon dhe në rritjen e çmimit me rreth 200 euro për metër katror. Shqiptar e të huaj po blejnë shtëpi në Korçë. Interesi për pasuritë paluajtshme në qytetin juglindor është rritur vitet e fundit. Agjentët imobiliar tregojnë se zona e ndërtesave karakteristike mbetet më lakmuara. Përqendrimi i kërkesave për blerje është kryesisht në qytet. Fshatrat, të themi fshatrat rreth rrotull Korçës, janë pak në hije momentalisht, nuk ka një kërkesë të shtuar për blerje pasurie. Zgjedhin të blejnë apartamente dhe jo shtëpi private. Po mos harojmë, sepse është disa vite që në Korçë kemi një trend. Dhe në zonat karakteristike të Korçës po ndërtojnë këto pallatet e vogla tre katëse, të cilat ofrojnë mundësinë e shitjes dhe si apartamente. Kërkesa e lartë ka rritur çmimet me afro 200 euro për metër katror gjatë 3 viteve të fundit. Sipas Gerhard Krekës, nëse në Korçë nuk do të ketë ndërtime të reja, shtëpit do të shtrenjtohen edhe më tepër vitet e ardhshme. Korça ka nevojë për ndërtime të reja, se në rast se trendi ndërtimeve nuk do vazhdoj të bjerë, atëherë do kemi apo një rritje më të madhe të çmimeve. Agjentët imobiliar thonë se këtë vit blerjet për investime kanë qenë të ulta krahasuar me ato për apartamente, pasi sipas tyre Korça i ka të shumta hotelet e bujtinat dhe njësitë e tjera të shërbimeve.